Sa që kanë ardhur nga disa institucione ndërkombëtare për të kufizuar reklamat politike mbas edhe për të ndaluar fare ato. Pra është një çështje e cila është duke u diskutuar ku po shikon pluset dhe minuset e të gjithë këtyre propozimeve. Partia Demokratike ka kërkuar 100% financim nga shteti, të lutem. 100% financim nga shteti ka kërkuar Partia Demokratike. U diskutuar. Ne Partia Demokratike presim që të vijë me propozime konkrete në procesin e reformës zgjedhore dhe natyrshëm momenti që të shohim propozime të shkruara, se deri tash nuk kemi parë asgjë përveç deklaratave politike, do të shprehemi në lidhje me to. Për sa i përket rolit të Partisë Demokratike, prezenca e saj në Tryez është e mirëpritur dhe njëkohësisht unë jam i bindur që ne mund të kemi mundësi ta shfrytëzojmë të Tryez për të adresuar dhe çështjet e reformimit të partive politike, sepse ajo mund të jetë një gjë që mund të trajtohet jashtë kuadrit të reformës zgjedhore. Pra, legjislacioni i ri për financimin e partive politike patjetër do të përfshijë edhe partitë kryesore shqiptare që në këtë rast i bie edhe Partia Demokratike.